Sulmi kibernetik në sistemet qeveritare ka sjell kaos në shërbimet shtetërore për qytetarët. Këtë fillim jave, të gjitha shërbimet që ofrohen nga portali eAlbania nuk kanë qenë të aksesueshme dhe ende nuk dihet se kur të rikthehen. Bëhet fjalë për bllokim të shërbimit të pasaportave, konsulore, vërtetime, dokumenta pronësie, automjetesh, receta mjekësore e të tjerë. Kjo e hën për notarët dhe jo vetëm ishte një ditë pune thuajse pushimi. Që sot shërbimi notarial është në po them në 30% të mundësisë së punës. Sot si qytetar, as si qytetar nuk mund të vazhdoj procedurat për të lëshuar dëshmitë trashëgimie, për të regjistruar një akt në ASHK, për të bërë një kontratë shitje makine, për shkak se nuk vinë konfirmimet në sistemin e noterisë nga regjistri automjeteve, nuk kemi transferim të dhënave në mënyrë online në regjistrin e RNSH të ministrisë, ashtu siç nuk kemi edhe transferimin e dhënave ose ndërveprimin e dhënave mes drejtorisë përgjithshme të parandalimit pasimit parave dhe drejtorisë përgjithshme të tatimeve. Për shkak të kësaj situate, disa nga institucionet kanë marrë masa të brendshme për zhbllokuar shërbimet kryesore. Ministria e Arsimit ka vendosur shtyrjen pa afat të regjistrimeve për klasat e para. Qendra spitalore ka vendosur që recetat mjekësore që merren online të zgjidhen me një sistem të brendshëm. Ndërkohë Ministria e Brendshme njofton se ka rikthyer sportelet fizike në gjendjet civile deri në përfundim të sulmit. Qeveria ka konsideruar sulmin si kompleks dhe me shkallë të gjerë që ka nisur gjatë ditës së premte. Ende nuk dihen arsyet e këtij sulmi, por deri më tani qeveria thotë se dëmi i shkaktuar është vetëm bllokimi i shërbimeve, ndërsa nuk ka rrjedhje apo cënim të sigurisë të dhënave. Aktualisht ekspertë huaj nga Microsoft, si dhe ata të kompanisë amerikane Johnson Group International, po punojnë për rikthimin e normalitetit. Ende nuk ka një konfirmim kur do të rikthehen shërbimet online, ndërsa çdo institucion duhet të sqarojë se si do të veprohet për ato shërbime që kanë afate dhe që shoqërohen me penalitete. Do shkaktoj një problem në raport me përditshmërinë tonë, sepse nuk jon vijushmëri në punën tonë, do të detyrohemi të rrisim komunikimin me qytetarin për shkak se do të mbetet në çdo moment duke kontaktuar me ne dhe ne jemi duke dhënë të njëjtën përgjigje. Sistemi nuk punon sapo të rregullohet, do t'ju njoftojmë. Ekspertët vërejnë se ky sulm i ngjashëm me disa të tillë në shtete të tjera ishte i pritshëm për pasojë shërbimet janë mbyllur për të mos lejuar hakerat që të dëmtojnë më tej sistemin.